Kur dole nga vajza Casey, Gjara, dole nga dhe, po kishin një jetin bagin, dhe unë direkt me nova, thash, i është dhe një mision sekret, të marrë përra si që ishin da me vajzat dhe da me djenë, ku vajzat do kënë avantaj në lojnë, për që për deri sa janë në grupë. Dhe unë e di shumë njërë, se që dhe me thanë, me marrë avantaj të këtu. Të këtu jam unë? Po, edhe, bravo. Edhe nuk e kam në nënë me elanë, mërëna mundësive, mërëna lojse dhe regullave. Dhe... Kjo këtu. Një sekundë, dollë të atruta. Dhe vendosa që mos me i lanë me fitu. Tani, përsa e përket reagimit Kjarës, Kjara u dohte, u dohte dhe me më kuptu, unë ja thash, ja me vendosa në mos me i lanë me fitu. Si, duke u blokuar, fizikisht? Po pra, duke u blokuar të levamana. Dhe mos me i lanë me dalë, i thash dërim, dërim, dërim. Bëj mirë se gjen keq kështu i ndodhi Luizit me Kjarën. Kam fut disa herë për lojë. Kena përçafu, jena puth. Do ja për pak një tjetër sondazh. A duhet largohet Luizi apo jo? Mendoj që ka qenë një egzageruar reagimi Kjarës? Jo egzageruar. Ajo realisht ma që më mlohë me gjithë aty. Aja e ngushtica, ajo dëshira në shta për të fitu, për të mos u dorëzu, për të mos i lanë me kuptu tjerëve që unë u dorëzova sepse ishte Luizi, pra jam të i banë e Luizi. Kjo luftoj dhe maksimum të tona. Miq, kam hapur zondajin, ka vetëm 5 minuta, 117 vota, a ishte dhunë ndaj Kjarës, Gjesti, Luizit dhe i Maestros. Bëni votën tuaj, tek sondajji, sa po e kam hapur tani në YouTube. Luiz, po kur Kjara kishte nevoj, ajo kërkoj një ndimë. Po. A të shkojmë dhe njerë ndërmënd që ta dije të lirë. Do ngrej një sondaj të dytë. A duhet largohet Luizi me maestron apo jo? Ka për mënyrë për të luaj të lojrat, me presion psikologjik, me blokim fizik. Ka për mënyrë atë tjera. Ke të shkojmë dhe njerë ndërmënd kjo? Atërë, distanca e jeme me Kjarën ishte që buzë të mija ishë në shoftë saj, të në kohën dhe isha këtë afer saj. A që sot gjërësit kjo, a që gjërësit alo. Dhe për asë i gjanë botë, nuk dojë lija për me nëllë gjanë keqe. Edhe sikur, ta marrim rastin nëse këtu po flitet për ekstremitete, jo mirat fik një nga tjetër, nuk do bide, po do bide... Tu po flitet për gjëra që ka artikuluar Kjara, tu nuk po flitet për gjëra të shpikura. Pra, ajo ta po më bje të fikët, dhe pra ndaj po flitet për të fikët. Ajo ta ndjejem keqë, pra ndaj po flitet për njëri që po ndjejet keqë. Të luta mos i bëni gjëra të kuptohen, sigur po krijohen, ndërkohë që kanë ekzistuar. Pra, fakti është, një vajzë është ndjerë keq. Tani, hajde diskutojmë bashk, meqense ti je një pak më mirë, nëse sjellja e saj ka qenë egzageruar apo jo. Absolutisht. Po jo, të fikte që e sori Kjara. Jo Luizi, por Olta duhet të dalë sepse është nominuar që kur hoqi litarin dhe produksioni po bën hile ndaj Luizit. Kjara nuk ka egzageruar absolutisht. Super chati mund bëhet vetëm me dhuratë, Bianca. Për gjithë ata që jetojnë jashtë. Goca në limoni, goca jam keq, po me bie të fikët, mund të kenë qenë për të mba më largu. Pastaj nuk ka pas egzagerim. Dhe aty kuptova që s'do vanote 10 sekunda dhe do fliste. Dhe ashtë të nëllë. Dhe përsa i përket jam fjallet e Kjarës, unë që kam pas me Kjarën, dhe në lidhje me rastin fjallë, i kena folë, i kena diskutu, dhe unë kam pranuar gabimin tëmë. Ti kërkuar falje? Ma akoma. Jo, pse e pranuar? Akoma, sepse mund duhet me nda atë, po thona akuzën që imbalë, am akuzën. Wow! Kjara tha jo s'm ka kërku falje akoma. Kështë në të ndoj. Kjara? Unë të akuzoj për faktin që nuk përpishesh të më kuptosh asë njëherë, në momentin që të shprejë, në momentin që më shekë, që më kupton me sysë, të pëzoj që më... Wow! Dhe nuk përpishesh të futesh asë njëherë të kë unë, të të shosh me së të mi një situatë, po vetëm si që shekë ti, dhe për më tepën ka thënë edhe egoiste, edhe që bën kotë, edhe shumë gjërë... Aluet thot, a i është i dhunshëm, nuk është normal. E kemi diskutuar, Luis, ma ke thënë. Si mund të futem unë
Ti nuk ishe të bëjë një lojë zemët, atë ti ishe të bëjë një lojë që ishte pro, lanë një misjon. Problemi im ndoshta që unë ty nuk qova asnjëherë për lojë, për të kam për ballë.